Berisha e ka thënë një deklaratë aty që nuk ka pushk për mediat kosovare. Kështu ka deklaruar. Kta është mirë edhe kta pak. Jo, unë e diçka tjetër thash. Po s'jam kuptove. Po pyetja është kështu. Unë thash, a ka në konferencë për media? A ka vendosje pushk? A ka vendosje pushk për dyshimet në një aferë mega korruptive? Mega korruptive, këto realisht më sarron në një gjop, më shoj shkurt. Kta prezumimin e pafajsisë. Konteksti. Domethënë për VV vlerë. Jo, prezumimi, nuk ka procesa gjyqësore. Po, ka nisë prokuroria hetime. Po letnisë mora është punë e mirë. Bile mos me niso kesh. Po, po ju lëpshi standard, ku t'nisë e ti me qëka në shpe. Këshyre, këtu me gjitha ato qështja politike. Se Martin Berisha jo është person politik. O, zotë Regja, o, zotë Regja, që loku. I ki fitu, tu i premtu standard 3. A ma lupe përgjigjen mu. Regja, 51%. Qëllak, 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 tani ta respektojmë zotin Regja i cili... Shiko, edhe një atë përbësëri së bëjë them. Po, fjallpak është. Vërtit. Hajde, Regja. Një fjallpak, a? Një e vërtit është, Martin Berishën kanë deshtë Komisionet Timur. Ja o kemi dhonë se vetë ja o kemë votu zbashku me kolekte me, ja o kemi dhonë Komisionet Timur. Nuk kanë bobe pytje. E vërtit, sepse... Nuk jam friksu, se s'kanë qka bujnë, se e din të vërtetën. Unë e mendoj ashtu. Tjetra, zotrim Berisha është përmen në kontekst të një fushate atje, kur ka hy edhe ka fitu kjo golobi, si a kishtë temin golobi. Dhe hyni, shikoni në portalet, mediumet, të themi serioze të Slovenisë, edhe sheni që në transakcionin bankare gjithë shka është në regullë se për këtë asaj. Dhe kjo, pastaj, normalisht, është kriju, të themi, si fushat liqume ndaj një njeriu e që përdoret sot. Tjetër shka tha zonja kritika? Gjithë shka tha. Po i përmena dy, unë të shkrej të kujë edhe tjetër shka tha. Pas keni as diplomaci, nuk keni duke përfilur UÇK-n, e lapton i Ivanovicin. Jo, ma unë e për Ivanovicin fola, për UÇK-n, mendoj që shka nuk jemi të e përfilur UÇK-n, ne jemi të vetëmit në fakt, sepse ta e kanë të gjykata kushtet, gjykata atje... Gjykata speciale. Gjykata speciale, ne jemi të vetëmit, realisht që nuk kemi votu ajo vetë, nuk e dija që e deputetet, ja shfa do të një ish komandant dhe ish krymi... Ta shumë bjen keshë me thonë ata, nuk jemi të bukur gjo. Edhe ne kemi aty një antarë dhe vendosis, Recep Selimin, deputet, televizë vendosje, i cili është me neve në subjekt, pra fati ati është i përbashkët. Ta shti, normalisht, pëse mos... Vetëm vota dhe qëndrimi ka qëndryshe. Po, dhe?